që për si kente që ju zina shta po më bënë mirë, se unë kom të bëmë, bac. Edhe krejt po vjen i noti, ma shumë që po thujnë, s'po jep ku nuse kërkosh, s'po më rritë më martu, që e po më dhemë. Vëlla be vëlla, nuk e di, ajt dha edhe ajt malinë edhe shumë mirë t'kallzoj ku me lana. Ku në rjasta? Në rjasta. Në rjasta, mirë, për ujnë shka tha? Tri hëndite. Tri hëndite, majnë menë, s'po më mujnë këto mi majtë menë. Ani, këti ku majtë menë, edhe ajt më kërdi interesant që të kërëm selke. Ati që më ka bo, uuuu. Vëlla dhe mu më ka trullav, krejt. Pa nuk po dimi e pritë mësit në dyre. Ku me ditë për piqit i cici jash, jam në mërë kashurët e bukës, a vla. Re, pa që ki, që jam, shka të majtë që tash, vla. Në dhe që nuk mojmë, se kur kashurë e bukës nuk të pra. Vla, dhe buka nuk po fito që është letë. Hajta, ta ba që kërë. Ta i shalva. Që kjo me shta që, zik. Oli mo! Nuk e gjitha, Malic. Nuk e gjitha. Malic. Erli koft. Shka pa s'ka kriz kështu? Shka ka me kriz. S'ka kriz kur gjo. E po, a jemi t'u lip nuse për vlavin. A jema leq, kena lip nuse para një një mujve. E di, e di. Kifar Ramadani, po më nej, nisën më jenë më abetët, jo vlavin e ka dopë, nuk ashtë i fort, jo ata, jo këtë behane, jo ata. Edhe nuk në i dhamë. Për Ramadani se Ramadan, mo. Ama sot u takova. E di shëm tha, kanë me qu dikan me ju pa shpin, me ju pa kushtet. Po kryesoria tha, me pa djalin, që shpo silët. Edhe kësherëm të këtu, silu mirë, ba një sajgi mirë, mësëm korit. Ani, ani, bëse, mali. Se u lodha për dit të shku, ti lutë. Hajtë, mirë pafshim. Ani, ani, bësi Malic, faleminderës. Me të mirë. Me të mirë, Malic. Aji. Me të shnosh. Tako me me të mirë. A thup ka shpeti, hu, gja pas ka ndiku po. Vallaj, nuk i dhjetë. Aha. S'ma merë menja, por bërë që ka shpeti, me ndiku. Kanë vendosë me artha me po venin, me po njerin, tha. Edhe... Qështu me të më abeti? Po, a, unë i kishe e kanë këpute, kanë leonë krejtës për në japin. A, në i birë jemë shëqër, hajde herli koftë, pra, na, jemi të bo gati, ha? Bo me gati, sa i mali që edin t'i shka është taj, a edin dreqin ku banë bo atje, edhe mujnë, masën i na e këqyrin, djallin, na e zojnë, na i sen keq, na të bo me gati, edhe pritim qështë është mire ma mirë, qështu t'ja bojnë. Hu e gjonë boni hajrë? Hoxha, po, po, hoxha, përshë shka boni. O birë, pasha zotin, kam nevoj edhe unë me shku të hoxha. A po më qanë, o birë? Pse, po dërë me gjithë një bura? O, ti pësë të këtarë. Ti kur të është veshë, një mas folë me nonë, është do mara ej. Po, ti pësë të këtarë. Po, me më qumërë, se o të më dhimët me krah, me durë, me krejtë, veç shpirti e me dinë. Me më qumë, me fryja, na jaj malia, na i sen. A përshë? E qka du të me bon, dash? Ja, qka du të me bon? Du është me këci, shka me bon. Ja, me këci nuk e kemi problem zë që të bani o që tje mas derës. Po ti, këqërë djallem, a di shka du të me bon? Ti, këtina, du është me jamësu një dy mesele të mira, janë a i pleqni, edin. O, së ti mas, jam e sigur që kë kërë që nuk të një. E djeto me pëllë? Ku, mamre, ku për mo, djallem. Mja kalzu një... Mamre më se kalzu ato me pëllë, që shmëra ato me kalzu zbonë, o djallem. Që, limit i kalzuan, dy, bol i ki, nuk duhet ma shumë heq. Oj non, ma mirë për ja kalzu një dy që thë ato qatë me elefantë që ake, edhe një, aj pasan një ku edhe i varfë, një, tretën si t'ja kalzu e ki haronë. A, një djallem kalzu e qatë ato di, qatë ato dy co. Goja djali e mish. I shkon një mbret. Edhe ish pas një elefant. Edhe ka vendosat elefantin me lëshuna për katon. Edhe shkat banja elefanti, si t'ju kish një këtë shpijeve, me balë që janë kanë preshme, dam, pam, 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 këtë katon i shpijet t'ja u këshpërish. Edhe shka me banë një, thaj, këshmar një anë një iniciativa, e kryesori, organizatori, thot, më mble, thot, me shku të mbreti. Edhe kam vendos, këtë bashk, edhe ish banja kolone e gjatë. Begje e gjatë, edhe njësën, organizatori i pari. Edhe i fundi që ja kanën, thëtë, ej, po këthenave të mas, pa mojtën edhe pa mu me shku këto. Këthejë të mas. Hop qëtëri, hop qëtëri, hop qëtëri, hop qëtëri.
kur të mërënje ai organizatorit e mbrejtë alje, këshirë për ma s'ka kërkush. E, zotët, hetë se besoju këtenve. Në qëtë nërvoz, zotët, ka në hinë të mbrejtë. E, në hinë të mbrejtë, jam arë këshirështi. Zotë, u mbrejtë, kështu në ka ndohë, zotë, në elefantin tanë që në e kishlu në katon, zotë, në ka kënojës këtë katonin. A ka mundësive mbrejtët me në shlu sa ma shumë, hala elefanta, e të kënojës me hala ma shumë. Po, mora, thotë mbrejtë që shjo, edhe jam shlonë këtë elefantat edhe si ti në elefantët, këtë ka punë e rrëmë si që po. A e kuptohë me ti. Po, e men. Po, po, shumë mirë e ku mojë men. E, ani tje, bashkë që ta kalzojë, hajtë birja, ma të bërë. A me rrisë ta sa? Jo, jo, që ta është, ka dalë kalzojë edhe një tjetër. Po, ja kalzojë këtë atë varfin në këtë pasani. Që ashtë të djelem, kalzojë në goja, petë, si në më, në goja, bladë. I shkon një njeri, hajde se ti me vesh në gojë, jo me gojë. I shkon një varfën. Edhe e kanë thirë miqasia, gje, kishën pas një farë darsme, edhe shka me bangë, s'ka pas, shka me qu. Edhe greja vetë me qëto halësha, i ka një ndresh një parpeq. Edhe e merke, njësë të ullës, ullës a marë, hop, tap, nevoja. Shka të bëjë, ke le parpeqin më një qësh, edhe nevoja të banë, e ka banë, kur këthet, kryen, s'ka. Shkoj parpeqin, ja kishën vërqin. Shka të bëjë, ke e merë të pësin e shprasë, shtu. Shkon të mishtë, kur shkoj të mishtë, thot, thandër, shka o banë, thot, të pësin e shprasë, thot, a nejk, nej, thot, a betuar dhuz, thot, të pata përpeqin, unë nalë me banë nevojën, kur o ktheva, qeni ma kishë hangër. Edhe ketë një zlisët, ja nisën me kesh, ha, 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 ki kryen të për thandëri, edhe delë, shkoj. E pëse janë kesh? Po, janë kesh, pëse me me dvarfrin, keshin, që shno, ka dalë, ka dalë, pritë që tashtë, se kam kry, halo, që tashtë është pjesa ditë, ka dalë që tashtë. Ne i zama kohës, nuk i djetë gëne. Po, e mas një kohë ki banë t'i pasu. Edhe shka të banë që shto e thirin prapë të këto mishë, shta gjemi një fardarsme. Edhe shka të banë ki, o, thot, kam e bli një kohë, shtash. E merë një kohë dhe njësët, shkon të këto. Edhe kur të shufin këto, o, dhëndër, mirë se në erë, thot, bojrëm kërinë të venit, të dhëndër, po. Edhe, thot, t'jo të kalëzoj një meselë, thot, ha, thojnë, thandër, falë shka, thot, mara sot, u dhe s'to ardhën, thot, e mora një sakis me veti, tu ardhë, thot, nevoja më bon, e lash sakisën më në qosh, qeni më kishë hangër sakisën, thot, edhe, kur ato, thojnë, e hanë valaj dhe sakisën, edhe, shka të bojnë, thandër, thot, nga një këto, thot, kur ishna i varfën, thot qeni as përpeqi nuk e hajke. E shti kur jam i pasën, thot edhe sakisën për hajke qeni. Hajtë ditën e mirë. Edhe qohët shkon, edhe këto shkatë bojnë, ishtë ngushtohon, ketë mi qasia, këshirën një ka një ashtu kryen të poshtë, dhe ndre del edhe u kuri kjo mesele. O, po mirja pas ka bojnë. E që është. Shet, jalem. A i kuptove, jalem. Po, i mojë thamë... Mojnë men. Mos t'i kalzoj për ditë këto. Umo, i mojnë men. Edhe këqëre, mos kalzo pralla që shë gjizanat ti me kalzu për sene, për kutia, po këqëre limi shka t'kalzoj, që ato me nënën mojnë men, e vlatë kom, a ne? Ojnon, ma mirë pe marë nesër, pe ushtroj se ashtu ka njësë katuni folqin, jo ashtë i dopt, jo a ne, jo kë ne, ma mirë më s'folle kur gjanë se po shkreton në isa. Po thua. Pe marë nesër, pe ushtroja gjithë të nditën edhe banët ma i fort, ma mirë që shumë, mos kur gjanë më s'folle. Kur gjanë më s'folle që. A që re t'ja lem, vënë ja menën, që shpo të thëtë vlavjet, që shto banë, anë i menon. Vesh njëse s'kanë, kur gjanë me folle, kërkush banë me folle, a? Hiç kur gjanë më s'folle, na nesër shkojmë, ushtrojmë, kështë të duash. Limi që ashtu po një t'ja lem, a bon? Që ashtu. Bra, një, dy, një, dy. Vajtë së në. Opa. Ajra, pa së në. Opa, një, opa, ka, pa së në. Bravo, së në, bravo. Ajra, opa, ka, opa, ka, opa, ka, opa, së në. Hajtë, hajtë. Ajra.
Pusho pak. Pusho pak, Sena, pusho. Bac, a Kate kena me jeka? Kate kalal kalal, edhe mos u gutë shumë se lodhësh. Ajde kalal kalal. Po shumë bre bac. Me marre nesër, mas nesër vinë kruqet, marre me najpar kështu o borin. Hajde, hajde cënë, hajde kalal kalal. Po po mire ki bac. Ti pëse s'po punan? Po mirë be vla, se herë duhet me t'kallëzuti që sabret ka mushtru, po në nusën e kamare ti duhet me t'gjetë nusë. Aha, rove, a. Hajde, kalal, kalal. Kalal, kalal, vla, më sugut, kalal, kalal. Mire ki. E, qashtu. Opa. Qashtu, vla, kalal, kalal. Hajde. Vla, a ban me shkube me ma prun pakuj se u gjega dhe jam lodhë, shumë jam lodhë. Ani bas, po, po. Kadal, kadal, po. Qa është? Bac, ka horda njeri. Kush? Ka horda njeri. Cili njeri, mara fol, cili njeri ka horda. Aj, ma më qërë mu për nukse. Shka ibe të vorë. Puh, puh. Hajde, maspi. Jo, buk nuk japni. Jo, buk, jo. Do të shërbejmë veç me kafe. Po, me kafe, jashtë. Gruja ju të i qëtë kafe. Nuk e kamre gruna të jaj. Nona i qëtë kafe. Nona, do t'ja qësi një kafe. Mm-hmm. Edhe nga këtu, majnë, menë, kreshët, kam thonë. Po, po, po. Elefantin. Po, elefantin. Sakica. Sakica. Qeni. Qeni. Shka pa tjetër? Mreti, përpeqë. Mreti, përpeqë. Bravo, bravo. Të më, pa nuk atë. Hajt, hajt, hajt. Kush ke ati, o ceno? Qa njëri me plisë që duke? Mare, nuk ka njëri këto, kur farë njëri nuk ka shka i do folë, o vla. Po, bre, që duke, bre, që du? O vla, nuk ka njëri këto. Që duke, unë i bona ushtrimet, e që va gurin. Ani, vla, ani, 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 mirë, mirë, shumë mirë që i ke që edhe gurin. Hajma linë e kjeti. Po, e kam këto. Mirë, mirë, shumë mirë, i më tha hoxha. Ne i tha gati vlavi, tha se i dalin njerëz parasinjve, tha. Kes, ke, tha, i duko njerëzit, i dalin qështu. Vizlajke, qështu, ha? Ani, vla, shumë mirë. Ngo, a shkojmë se ki punu shumë edhe jam lodho në bajagi. Hajde, vla, shkojmë, hajde, shkojmë marina. Ani, veç që... Po, po, hajde. Qëto breke? Ani, këto ke, vla. Këto ke, nuk kanë shtasht. Hajde, vla. Edhe që tu jam të e po, që? Po, po, që ta është për shofe dhone.
Mirë se na keni ardhë. Mirë jam. Po, bërtit një ma shumë se nuk ni. A jeni mirë? Mirë. Familjen që keni? Mirë. Akrabaja? Ha? Akraban që keni? Mirë, edhe akrabaja. Ky është ai djali, Cena. Ha? Ky është ai djali, Cena. Ah. Po. Ky o Limi. Ha? Limi o ky? Po. Ju a jeni mirë? Mirë. Nanën që keni? Mirë. Shqeqer. Buka keni hongër? Jo. Buk nuk kam hongër, edhe jam grep. Mirë. Dhezën i duhan. Nuk e pi. Gjithë ki borë, dhezën i duhan. Bab gjyshin shekin i pas, ho, qëfar duhonit sërt ka pi? No. E posh, më do këqerë dikush. Kush e virë, kush është e? Qa do që erdhën para qikën? Shqeqerë, tjelim, shqeqerë që paska nërë, shqeqerë që pikurit mo, s'kina pas mu, musafir nga ka marë mali më njerë. Pa erdha e nuk e dhjetë sa zgatë, sa rektu edhe, nështë edhe lipi buk bile pasit lipi. Sa dojnë? Pa një kafe ma shpejt shpejt. Sa dojnë letërin? Juj, nëm pa një kafe. Shqeqerë zotit, bile një pulë kom jabo, shqeqerë që djallit tem juk i qilët një kësmeta e martoj. Amonit koftë biri jem, shqeqerë jo pa dark heq. Ja, kom i ashtru me dark me tonat mira që tash minë e nuk. Shfar gjumë i non, shfar pulje, shfar buke një kafe që ty shpejt e shpejt. Ja. Jo, djallien, jo, bile, që shkova, që. Ku po shkone, ja? Që se për shkone. Jo. Unë i kri këto punë. Se? Rritë, unë i kri këto punë. Rino, që shkone. Rritë, se unë i kri. Shkome, rilidhje që shkoj, mëre veç i foli njerë. Ullë ti, unë i kri, unë i foli për tjenon. Shyret me bëjshin. Vallahi, më keni knoq, mi u thonë drejten shyret pe bojshi. Unë i bi edhe fyllit. Ha? Edhe fyllit i bi. Po nuk pa bën me i rasë se për njel fukaralak, thunë. Po. Uje, bo, je djersit. Në malë apo shkojmë? Ha? Në malë. Apo shkojmë? Ha, jo. Jo, pa po shkojmë, sante se jam lovë. A po do me bujtë sante, a? Po, kemi mu kinoq. Aha. Ane. Non? Aj, po të kemi bujtë edhe sante. Ani, pirë, shqyër që po bunë, letë bunë, ka ardhë bunë, që e mërri atje sanë të rejë, atje shatë të rejë, shtëra një shtratin, edhe këqërë bërë jemë, mëse leni mësafirin vetë, se nuk bënë djallë jemë, filani edhe ju bashkë aty, me ato. Ani. More vesh, që ashtu djallë jemë, hajde, më su tro lavë birë. A të kalë gjekto me elefantës? Jo, më së falë kur gjotë, teri sa thot limi të banë me kryna që të banë falë, ti anis me falë, hajde, minonën, hajde, hajde, birë jemë, hajde, djallë jemë, e vladë jemë, aji, mirë jenonës. Grrrr.
Kishe flet hisha jo? A, po, po, isha knasht të flet. Po ju, a keni flet a jo? Heq. Ha? Heq këm flet. Mirë, mirë, shqyrë zotit, mirë kish me flet, mirë. Po fola në senot, jelash. Me fol? Po. Kish pas kohën e një mret. Edhe e kish pas shumë elefant në katon. E... Tani, a i dhondri të shkua të mest, e ka pas një përpeq. E u shku me bo nevojen, kër u këthy, ja kish pas hongër mrejti përpeqin. Tani u shku elefonti e ka kopë sakicën. Bo, se shkretove, shkretove. Shkove une të marrë për me hongër, deri se të këthejna ti mas falë. Mas falë, se pa shkreton një shka. U bo. A pesheset ku ti? Ka me ardh koha që tu këna me po njerin. Po, a i ka më na fol neve, na këna mi fol atina. A mo kjo është në Amerikë? Në Amerikë? Po. Me fol. Po, edhe da keme ni. Edhe këna me abo kështu. Po, po. Ka me dollë një sanë, si ku ti. Aj, na, këna me nxitë që aty, edhe këna me këqyrë plëtë sanë që aty. Shko njerëzit këcenë, shumë shtos tegra, qka mos, na i këqyrëm edhe rrimë për i që duhet mrana që tu. Ku ti? Ku ti? Ku ti? Po. Bolë, bolë se do të plasë. Ko me dalli sen me dy rota, njeri ju pëto, e jamon qështu, a ja hec vet. Vet hec! Po. Oh, që njëri, o, zotë e rujtë. Oh, du me blasë. Pas ka orë pula. A veshë që të ka qikë? Ka du të me hongër. Po, po. Me. A dy edhe nej tregim tjetër ti? Po. Bol, bol. Ko me dollë një sen, rezet e dilit. Ketë mle dhe nalt, e mrena tani kanë më nabot dritë. Bol, a ta kanë zhe dhe njo? Jo, ja, bol, bol. A banë ma zbuke, dalë minë malë me shëtit pak. Ha? Po dalë minë malë me shëtit pak. A, jo. Ma zbuke nuk mujtë se jem lu. Kysmet, do dalim nesër. Ama, cene i ka të farë marifet, e? Dalë me shëtis mi pak. Jo, jo. Jem lu, nesër tash. A, kime nejtë edhe sante, a? Qështjo, në u knaqëm? Flej.
Jetë vesh të tira edhe të unë. Jo, po një jetë edhe të unë. U kënaqëm pasha, Allah. Po. Kam vlet prom si nuj, jam shkrin krej. Mirë kështë vletë. A, shumë mirë. Po dhe po. Jo që shvletët. Po, mirë. Mirë. I kom po dhe ondra prom. A, ne kusht të dira. Jo, fol. Ja, i kom po prom dhe ondra. Mi o thonë drejten, me do gra, si di qyshti, si shkoj shmisi, her ma prekshin dorën, her komën, ha, jam kënojsh me prom krej. Ti kështë mi pijë që të qaj edhe me dalë pak në borë me boni farshëtitje ta shofë me pak. Po, i kom do farë, ishe. Ha? Do cena i kom ishe, dani. Do farë marifete i ka cena në borë që jashtë, kështë mi dalë pak. Ani dhe? Ti pijë që të qaj edhe dalë mi. Ajde, do një, dy, një, dy, një, dy, një, dy. Një, dy, edhe pak se në, edhe pak, një pizë në, bëllë se u lola, edhe, shka po thu, apo mu i ka jo? Po ki druj i letë, këta e qënë edhe nëna jote. E nëna jote, a mundet me qu? Ha? E nëna jote, a mundet me qu? E kur gja, jo, a shkojnë atërin në malë të aprovojmë edhe që nalë pak. Ha? A shkojmë në malë i kema të dësane, mund gjitë e do parë. Nesër se sot jam lodhë, nesër. Psa dhe sot ki me bujtë këtu të na? Ha? A ki me bujtë të na dhe sada? Po, kemi me nejte, kemi mu knoqë. Po, mara, po, kine me nejte, kina mu knoqë, e pullës ku në krejte. Ha? Kurqa, apo shkoj mrena pak ma flatasht. Ani be? Hajde, bujnëm, hajde. E kina mu kënoqi. Ama, i pëtë kime nejtë dhe sante, nuk di me shku. Po bjesh që qashtu është, rrinë pra, kini lipë nësatir. Hangër një pulle, dua ta, e du vishre, du ta. Qeko e kini? E ku me i të brej? Ja kom të e radina. Qish me nëmë një të? Po, kejta, si, unë kam i të vishë lënë lesë, kom unë gjitë edhe u krysh. Shka i bona, djallian. Po, edhe t'ka përmen ty, jim kon t'u e rej. Qysh mërë, t'u e rej pa rejt, mërë mësafiri, marë, mërë dhe mëna bokazë, zotit. Oli, mas pëshe, a? Uli, që uva dë drunat e nartë edhe nëna ju të i qanë. Me kom të flenjë për një herë, më shumë vetit që të kumë. O, që 3-4 natë për gjumë jam. Me mujtë sante i kështë në për cilë. Në trinë edhe sante nesër me saba, në të gjese. Po që të me plasë një rapenin? Me që taj malinë tonë me shkova, ku e kje? Aj malinë e kom në rjastak të këtina. Shka? Në rjastak të këtina. Po mirë be hoxët edhe për kryetë të tane, a për kryetë e atina. Po që të e kom lonë fjellim e më kam edhe. Për që taj sot me sabë në kalzoj kanto, shaka po gra, shaka po anek, nek, shaka po... Men që ti mi pa të gra. Tupje! Ujnë ku e kje? Që edhe ujnë ma ka pi, krejt, që atu e kam? Shka! Edhe ujnë ma ka pi, që atu? Që pja marraj ma ligjen që të përfumë, nga shta më sposhone e unë nërët një. No. Lem, ma ka zon kryt, lem. Oh.
Hajde, hajde, hajde. Are se u lodhëm shumë. Shumë. Edhe... Shka po të dukot? Ha? Shka po të dukot? Punë të leta. Këto i banë edhe... Mirë, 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 tamam, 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 e morën vesh. Bac, ku me edhe vesh në lesë me ype dhe i krytëm, nuk komo. Ha? Pa thot, kishmi shku pak ma naltë, po do mund gjitë në lesë. A, jo, nesër se sot jemi lodhë. O, si mojë sa në gjitëna? Ha? A, të kime bujtë sonte, ha? Po, sonte ka me bujtë, e kemi më knoqë, po, me ju thonë drejten, që ato pula të hongër për ditë, që tom ka ardhë. Ash me pas mujtë, sot me pas prejë, qatë... E, qatë me lara, qatë. Qatë voglina? Ha? Qatë voglina? Jo, qatë modhin, vichin. Ha? Qatë modhin, për thot, vichin e madhë. Shka po të dukët? Ha? Djali, djali, shka po të dukët? Djali mirë, po këtu hype dhe... Tamam, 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 e dim, e dim. Koha drekës, kishim shkut, kishim hongër buk, ha? Po, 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 mirë, mirë, hajtë, hajtë. Mos të bono, ha? Ani, ani, hajtë. Ollo, shka me bëmë e këtë njëri? Që një javë në ka arën, ka nak, më këtën ka arën. Ashtë njërë me e përselë, më. Mi thonë me shku, a? Me shku, vla, më. Bol koha mirë të koka sot me dalin malë. Po, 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 koha e mirë është, po. Vla, për shko me thonë nanës me i bën gati në tishtinë në thesë që to shako peshkira, këmisha, mësarohë e saponin thujnë të ashtinë. U bo, u bo, bo. Ani. A ti veç pak. Ha? Po, veç pak. Falim e njerë që keni ardhen, koha është e mirë, edhe hesni për qoshi në përhije, edhe ju bën të falat tamë dhe ju bën. A, unë e kam vendos me shku. Po, a? Ju bajnë të falja kredin. Se s'pëllë edhe sonte. A? Jo, jo, kusha, jepja, vlo, jepja. Që? Shka u dash një adhonon. A, falim nerët, shumë. Jo, jo. Zotë ju dhash bereqet e pa që gjithë mordë. Dogu, hajde apet. Ha? Hajde apet kur t'bje ula. Po, po, vikis met. Po m'vjen ketë se ketë herë nuk mujta me nejtë shumë. A, a. A, mo, herën tjetër kur t'vi,
Homenet një dyrava, tria, një muja. Ani, ani. Hajde, ditën e mirë, e përqoshi hesnit, ka hije ma shumë. Ditën e mirë? Ditën e mirë, po. Edhe mos harroj ju ban t'fala tanve. Ha? T'fala ju ban tanve. Ani, ju baj. Hajde, ditën e mirë. Ditën e mirë. Oh, vlasë. Ja. Vlasë nuk e vetëm bre, nuk se na po madhona jua. Pa sotin po mua. Po ajve që qënë lojmin. Në ta japin nuk se na nuk ta japin, vendos dikush tjetër vla. Edhe ja banam krejta detet ja banam. Vici shkoj, pullat shkun. Ushtrimet i banam krejt. Po po. O, Limo! Limo! Duke që pas ka burra në ke shpi. O, Limo! Hajde, bojrëm, bojrëm. Se që rakat, ke shpia qekës një arë. Po, po, këtojmë, hajde, bojrëm. Mirë se gjatë në burra. Po, mirë se në erë dhe maleq. Jo, ma tjeta, bo. Jo, tjeta. Nuk e tjeta. E pa të thudhin musafira, a? Cilin hud? Cilin hudi? Hudin? Doja i babgjishit tanë. Po, ke pak nejdi këtu dhe shkoj. Shkoj, a? Mirë, mirë. Po, ne kemi ardhë për atë mua beti shka e manën bashkë para disa ditve. Ta shofëmi shpijen. Djalin. Djalash, kja është Valia. Kja është Alia. Valia ka ardhë me pa djalin që shi ka ment. A shi menqën. Kurse Alia ka ardhë me pa djalit forcën. A është punëtor, a mujtët me punu. Maleq, a për në falë veç pak? Ani, ani. Që njëri që ke të na e kishemin hudi. Ku ku e mora vesh? Aj nuk arë për atë mua. Aj kisharë veç. Me hangër e me pi vla. Për këto që ka narë që tash, ka narë për këtë punë. Pa duhet me anis për në fëllim kësaj punë. Krejt me ushtrime, me guri, me drumë, me... Ja. Me elefant, jo, jo, nuk muaj ma. E di, vla, jemi lodhë të ditë vla, po a je i sigur për këtë punë. Po, vla, se nuk mesun ma asë për nukës, asë po ku që me hipi fillimet e nërja nuk muaj. Pi thuj na ju nuk jem t'interesu. Prej e mirë këtë punë, bërë. Prej e vlo thuj nuk jem interesu ma e që ukuj ma beti. Jem lohë. O, Maliqo. Falë, burë. Qatë ma betin shë e banën para të ditve, vlavi nuk është interesu ma para të mosë. Që ish? E ka prej këtë punë, nuk po da. Këmë besohet, po. Gjela, më cilësho këtë shansë. Këtë shansë nuk të kthehet më kur. Por me ndohë pak mirë, më lidhe menën. Nuk këmë interesunë dhe nuk pëdu edhe ditën e mirë, faleminderës. Qysh? Malis, faleminderës shumë, këndi bon rrugët gatë e mirë meqë. Zotë e bërë thajrë. O, Limo! Limo! Oh, hi there. Oh. Hey.
Apo kënja. Ajde, Moritz, ajde. Si e, ma si avra, mire. Ullo, ullo, Moritz. Falem derit, falem derit. Po qëfar e mirë së ullo e këto, Moritz? E mirë atë cjell, si flutër. Nu, se ne mire, shumë të mire. Kështë ajmiku, i kalzove se gjalli nuk pe do qikën. Bëllë mirë, pas ke thonë, se qashtu të kumë thonë, bëllë mirë. Edhe ti ju bo qefi, mërë me men, tha halli koft, he burë, tha këna komble, për që ta kanë vendosë, hishpaj pa gjallin, kam edhe në qikën. Mu më madhon qiken? Shka pa bithës, ti, ti! Po, Marish, meno mirë shka i të folë. Pa është e sigur të kjo punë. Kjo punë ka marë fund. Malici shka ta nisë një punë nuk e lënë gjisë. Parajnë koftë, ha? Parajnë koftë. Se së më poqona. Ajde, parajnë. Falem dhe. Falem dhe. Bac? Ajde, parajnë, vla. Hes ma shpejt që komere qatë fushë. Krysa! Pa shka ta me vrojë Malicina? Po, Malicin do me vrojë. Hes ma shpejt që të ratuva ti. Po, Malicin ratuva edhe vetë vetën. Mos e këtu në vetën edhe krejtë ka tu një ratu. Nuse, nuse, nuse. Po, Malicin, Malicin. Du nuk, du. Ma shpejt, vrejë, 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 v